Dike, çka do me thonë? Që po E jo me lexu, me lexu sipas, sipas qefit të uh, fuqisë. Fuqia është e verbët. A demokraci duhet racionalitet. Jo, jo fuqi të verbët. Okej, më kanë votu mue, më kanë votu 400.000 njerëz, Edhe s'i përgjigjna mo kërkujt. Jo, jo, ka dalë. Mm. Se edhe, edhe 200 milion me të votu, ti ki me iu përgjigj një norme. Okay. E norma në këtë në vend, e thot fjalën e fundit gjykata kushtetuese. Mas gjykatës kushtetuese nuk ka ma instancë në po. Kosovë. Gjykata kushtetuese, përpos asaj që e tha shumë mirë Taulanti, që ka caktu një afat e s'ka caktu ilaç. Çka nëse nuk përfillet. Veç ajo problemi, tjerat janë norma shumë të sakta, kristal të sakta. Mas një analize, kum lexu një herë, dy herë, pesë herë, dhetë herë, kum pas nevojë me lexu. Dhe shiko, s'pari aktgjykimi i gjykatës kushtetuese taksativisht, i konsideron zgjedhjet e jashtëzakonshme Domthon nuk i nuk i merr si opsional. Nuk i trajton. Pra jo, jo, pra i trajton. Nuk nuk preferon zgjedhje të jashtëzakonshme. Ki me konstitu kuvendin zotni. S'ka zgjedhje të jashtëzakonshme. Qështu po thot gjykata. Lexone mirë kush e kupton gjuhën juridike nenin 153. Mm. Vendose aty se i ke të nënvizuara. Po. Okay. E dyta, Aktgjykimi në nenin... Çka thot 158 që mos nalemi në numra, po të nalemi në esencë. 158 që kushtrim, 158 që ka të bojë me ato që Kadria i dha kohje krejtësisht tjetër. Çka? Tash nuk kemi të bojmë me seancë plenare. Ende nuk është konstitu kuvendi. E drejta e votimit përcaktohet vetëm në seancë plenare, në seancë solemne, nuk përcaktohet. Po varet krejtësisht prej rendit strikt, po shkruan në aktgjykim. Rendi strikt formal që e ka caktu ish kryetari i kuvendit, Glauk Konjufca, me kryesinë e kuvendit. S'ka ti me, me ardh si kryesues për shkak se moshat ta ka, edhe me qitë mocion. Mocionet janë vlefshme vetëm seanca plenare. E këto ka dyja nuk e tha. Kur është i konstituar kuvendi? Kur është i konstituar kuvendi. Mund mu marrë të dy format, por edhe atëherë varet, Taulanti e përmeni, varet pej shumicës deputetëve. Edhe atëherë, edhe seancë plenare. Koleg, apo votojmë msheft a hapun, duhet mocion, duhet komision, dhe komisioni, domethënë i numëron votat, duhet me pas 61 vota për me votu msheft. Se gjithçka në, në, në sistemin e Kosovës bëhet me shumicë votash prej 61. Përpos te zgjedhja e presidentit, edhe janë edhe disa çështje tjera vis major. Tjetra, domethënë, po, po thot neni 158, kryesuesi kushtëzohet nga natyra.